Lur, kam një sekret. Hajt. Amo, premto që kurkujna s'ki me kallzu. Okej. Ëm, kjo mutra jam, vedin që e kam mutrën. Po, kjo që e thërë mutra. Po, kjo që ke qëto që tash, Po. e kam mam. Shka? Po, Mam? Motër që e thirë mam e ki. po, që kjo që ke qëto. Po, të mos mi kallzu kurkujna. Jo, as mo me te mos i kallzu. Që po? A ti që më thove me shku te India me pa atë nusë? Po. A mos i kallzu një kërkujna? Pse çka ka ndodhur? E ti ai djali i vogël. Miloti. Vllavi, Kush më i loti? vaj, djali, nuk s'ja ka për vllave. Ai, tamam, vllavi asaj Që më shku po, Milot. po, tamam. Milot. E di. A më ka thonë me kallzu një sekret, a mu jemi me kallzu, a? Hajde rebel, çka ke shpik që tash te? Edhe se ai, edhe që, the ke që e ka motër. Nuk e kish motër. Se që e paska. Mam, Që nga ma. Ko, mam? mos mi kallzu një kërkujna. Ko, mam, ai Ka djali? në paska mam. Ata që thërke motër, be? Që dole për jashtë me fol. Nusën pasha zotin India e ka përmen, tha, o jem të dyshu, tha, diqysh tha që ka orë që një mujde, tha, o, tha, që, e shka jem të tut, po. A mos i kallzu një asë ingjës. S'ka marrë buka, ha? Ai që i tha mamit. O mam, mutër, oj mutër. Qysh mam? Ua, ma shpejt. Hajde, ma shpejt, ma shpejt. Afër, hajde, afër. Ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. Hajde, afër. O knaqë të lutë. Ke bo shuke, shuqe. U knaqë vllani. Kjo mutër sa shpejt di me bu. Ma shpejt, ma shpejt. Unë do kë mirë të qane. Mirë po kalani kështu. Ja do të zënë shumë. Kënaq. Mirë. Shka jo ush me këto? Që ke fluturu, ka e nis. Qysh me shamë i nis këto? A pe she këtë kopil ma ke pru këto, theshe vllavia. Qysh me s'po t'je more, moj? E ti më që se kishe ti në vllape kishe ti unë. Që i të falë, moj. Qysh më shkam të thonë me kitë më holle i shmish. E pe shet që djoni s'po thotë i mama i mam se momri nga të ko. Morë të të morë, kape këtë kopil edhe hec. Qu, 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 më njerë, hec. Hec edhe që të herë më s'kaj. Sa t'je djali jem? Ljem, mos më me të, hajde. Qëre mam po të ta pëshe? Ku kush ana kish gjetë njëve? Ku kush ana kish gjetë njëve? A e po i bi? Po qysh a ki? E kish mam, nuk e kish motër. Po i keq. Kesh dhe? Pa ke nitin e sen. Qysh ju? Jo, s'kom një sen. E ke thonë mami tanë? Që e kish motër? A si non? E? Kjo këtu mos ka shka lyp. Fill sa të vinë burrat. Se s'di ta bo. A të më shumë shpyrti atë jam. Jo, besë s'do shpirti, oj nuse, për ja duj nonë. Shu, se ta kish gjithë. Cfa nuse, s'ka nuse. Qysh më nonë? S'ka nuse. Nuse na kish orë. Në ca të fëmi kopit. Qysh për nonë kopil? Po, djali jam nuk ish vllai vet. Ish. Djali vet. Djali? Djali vet ish a bir. Ai që i tha mamit. O mam, mutër, oj mutër. Qysh mam? U habita. Oj nonë, shajtë fol, qysh djali me? Djali vet, djali vet. Bash, ma, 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 ke mene si vllau, nuk rrin vllau, qashtu. Një mujtë. Oj nonë, ka dalë, ka dalë, kjellë, shaj të thonë. Qysh be djali vetë, oj nonë, e vlla dhe ke kanë. Jo, djali kisha, djali e me posha që hiç janë iki, hiç, hiç për kurgjo. Edhe, edhe tara këtu me orë më bo. Jo, vallohi, ja. Ja, djali jam shë në ka gjetë, po më dhimë shë pirë, me të po nuk përvove, që ta shkjellë ma e zezë ish, aja ko nullet e na fetë shka i shkjellë. I shoh oj nonë, kush të kallzoj, qysh? O, India më kallzoj, India më kallzoj, qika, kish fol ai djali me qikën. Po. E tash qikës, qika i kish kallzu Ingjës, Ingjë erdh, tu kukot. Oj, oj, kunot, tha po më dhimë djali që na ka provu. Djali e po të më dhimë, dita, më provu. Oj, kunot mos u ban kështu marak, oj, kunot. Tash ka dalë djali, pale, pale ku ka shku, nështë ka shku të vetë. Po ka dalë be kunot, na le vetin pak, a peshe që edhe ti si të mujtën, a do me mytë vetin, a? Edhe po më dhimë djali. Po edhe mu, mëri po më dhimë djali, se na bashkë i kena rritë krejt, do të më dhimtë edhe ne, mue. A më djali, djali inshallah e ki, nuk se ko sa dur, çka me bo e tash? Nuk është i pari që e provoj kunot. E marrunja, e marrunja me orë O në Ingjë, kopil. e ku është ai djali? Mos më përmen, mos më përmen atë djallë. Atë kopil. Mos më përmen. Por gjo, hajtë që ti, hajtë, hajtë që kam shkëllu pak, hajtë, hajtë, hajtë. S'ko faj qika, po. Po Jam ju, rësplas. kunot e ka posi shok, e lushin bashke, për që ato dhe kjo mërzitën. E di, ka thonë ku shkoj, si se po ku ti shkaj. Qysh ne i pruni, qysh ne i pruni. Shka na gjetë, shka na gjetë me ata, atë marrune, shka na gjetë. Uj kunot merre vetin, merre vetin e më foli djali Qysh ma ke. provoj së, Uj kunot se më më bëj keq, ja shkon te babai vet kë, a se ma mirë ti do të mi fol djalit, hequ saj, e kum qitë për shpijes, edhe u kry puna, I i nashta thash, i thash, i thash e kum përzon, se ku është, a ka shku në ka, ku është nuk këm të po. Pute. I thash, o këtë të lujt krejt. Jo, e pe di që mirë së bo as për ty, as për ato. Po, çka mi bo? Ja, shë në ka bon, aja, shë në ka bon, kryet e nalt, e me ordh, me djallë, mos me ditë që e ko non, djallë që si thiki non për njere. E kam mësu, i kunot, e kam mësu, e që din me bo ato i ban krejt, i kunot. Po, Ja, për marruni shkon, për marruni shkon. shumë shë të na kunot, bo. shumë, Merre vetin me të. Aj, me det, haj, hinëm gjëna me të porën. Me të porën, hinëm gjëna. Me të porën. E, sot, sot. Oj, kujshike. Hajde, hajde. Urdhër së he kefshës. Po shka me bëj shyqe? Sa kena gjallë du të me punu? Për here ke pas marak, vin, vin. Edhe tash ma mirë se të rej jetë vëllai Po kufshës. shka me bon tash, sa kena gjallë Po shka du të me punu, qysh je? A je mirë? Në shpi tonë, A te kry një herë se do të na hina më. për djem tonë, për ja tonë, a shka me Po, bon? shyqyr, po, po. Hajt, hajt. Edhe me Hajt se e kryta, se që tjetë. Tani unë e po të priti që duhet, kryje, kryje. Hajde. Po shte ki punë, po ja po luhesh, apo mundesh, a? E lëmë dhe qëtu. E vëlloj,. Ka një herë mirë, ka një herë keq. E qështë, e qysh jeni? Po nam dhe nam. Shka jeni të ma, shka jeni të marua. Vallaj, kur gjë që Po të ti me asuja. Po, Po pi ban punë. po, nuk kam në shumë punë, po bash se kur te nuk maj punë, vallaj, nuk maj. Po, anë shyqyr që dikush bile. Rrën. Ja ti be unë mos me punu, ti shka. Trupi po më dhanë film me nejtë të mund. Inshallah Zotit ndihmon se edhe unë për veti nuk muj. Po jo, jo. Se cili për vete ka. Me tri shkon apet bashkë po plak mi vallaj. Po tash, Shisa, mogje, çaji nuk janë për neve. Shka me boj, shyqyr. Po doho tash. Sa të mujna punojna, në shpia tuna jena, si jena në shpia tuja, kush s'na kesh. Jo, jo, koft larg, kush me të kesh. Si thojnë lumja ti që po munësh edhe ani, ani shyqyr për familje tonë, nusën një me ekipa, ani edhe jenë të pushon pak. Po, po, po. Shka me bo? Tash ajo do punë të veta mrena, do pluna do sene. Unë thash hajtë se unë po dalë të ushi që tu. Po, Shkollë. po, po. Atë punën gjyshte mos ka bërë. Ja, që s'di, dhe një punë me kry duhet. E do dhe gru. Ka pa, ti? A dhe dhe? Pak unë të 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 Jo, si më duo, pak. Shabone të. Kështë i kry do punë. Që së lëva e nona ju të një punë dhe një punë s'di me kry. Që një që së dhe një gjyshte dhe. Po dhe nona emi ka kry. Pa i më kone Mos janë një s'vële heq, që të më një punë gjyshte. Dhe prënë që dhe mënara, mos të ndërë heq, mos ta që. Anda i dhe shka keni ju në në vete. Jo, nuk u gjë, s'kam. A, ja kum përse jetë. Së njëm të mojtë, miron pija as ty as asë. Po ti kur s'ke mund të marrë pije. Të ta dhe shkuar. Jo, ju gratë, jeni dreq, me një si. Kur gjatë vini, ama ke bo bukën. Ta kum bo, ta kum bo. Hajtë unë e po shkoj në hanë, e hajde ta nashtram. Po, po, hajde gjithë. Kry edhe qëtu. Kur sura aty, kur, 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 kur. Më atu ma vëlla më bo. Ti u zotë një. Në hasën. S'ka më një shkollë të mirë. Ose një punë në më sa. A se ti po do më drejtë do sa një njëjtë. Po sa hajde në shta më shman. Po. Tash ta vanuva. Mërë edhe unë e të bona, si thënë, Jo ma pse qoj ke hazër, thash me qitë kafe i s'pa qes, po ma mirë thash po pina qaj. faleminderit, po, a se ki nusën tua? Jo e kam këtu, po këtë ja po djalit bukën. Thash hajtë se une i qesësh, shu që kam, edhe po bujna laf ma Jo, lirë po, shumë. vallaj, po, po, po. Shka me bo? Po më dhimësh, si thënë, të fshisa, tash të qoji, po më duket si shumë, po më dhimësh, të jo për tjetër. Ani shu që me një mun, Po, si une si aja. Jo, jo, për ata që janë të thonë, u, për shallën ma mirë e pi qajnë pi te, se pi nusës, këto të reja tash po të këqyrin shtrem me bon, me ju thonë. Jo, po. Kështu bile të tebe, që tu e dina hallet e dertet e njëra tjetrës. Po ju qysh jeni, a shka po bani, a? Mirë. A keni naj drua, naj milla, naj sena? Po, po, shyqyr për zotit i kena bo ma herët. E që tash një herë mirë jena, mirë. Ti shka i ki punë? Mirë, mirë, mirë. Kejt rahat mirë? Mirë, kejt. Vet, a po mundesh, a shka i ki punë? Vallaj, kur po ndryshon muti, nuk po jam mirë hiq. E kur, edhe kur po ndreqet, po të dhem trupi. Po, po të dhem trupi, se kur po ndryshohet, ti apet s'po zënen. Tamon po del vera, del për jashtë ne, këne këtë punë ti s'munësh mi zaku, e shoqja jeme. Po shka të moj, shyqe, shka të moj, shpetone, për thmitu, për jetone, s'ki. Kur shkon as ka ku qenë, as ki ku me qu. E jo, jo. Shpetone. Qa të punojsh? Hajde, po hajde, po Qyshe, Na, qyshe, ti, na, qyshe. Qyshe, Se, shi. A pas ka pishitja? Po, po. A një s'ko ferne, a si Jo, jo, deshta më ty, po thash, hajde, nërë ta pina ka një qaj. Thash, Po, ti. jo, dhe unë e Ti prita shpjetone e qaj, ki. Po, po. Po, po, thash, nëse i pas ka ardhë që ato, se jo. Po, po. Mirë. Qysh jeni, hajni mirë. Mirë jena, mirë. Dole paka? Po dola pak se vëlloj bajagi do ditë se kom po. A pe mesë, si ku Ja, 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 unë e kryta, ja, po në që e kryta, unë e kryta. Ti qysh je? Ja, mirë, Kejt mirë, rahat mirë. mirë, kejt rahat, Shyqyr. Shka bo të kunota e një mira, shka. Po mirë, unë atë mirë që aty do puni bona, thash, hajde dal pak, e mos ko ka ke po rrime edhe pak që to, mos ja po është, Po, djallë këtë ja bo bukën. po të, gjithë të veç të punë. Djallit e bo bukën, mue që të më keni mue, gjithë kur s'turak ja meti, gjithë mund me që të Qashtu i punë. thash, qashtu i Edhe unë thash. i tham vëlla se gjithë njerë mu më ka kqyrë si motër më pasën. Po këto të rejat, unë e bili apet pja di këto të rejat, heq mu që t'ja ditën. Jo, unë e thash. I thash edhe kësaj ma mirë e pi qajnë pi tesë, pi të reja vetë, po, po të këqyrin shtremp me bo. Me bo mja lyp një qaja një izmet, s'ka nuse të sotit, Jo, jo. s'ka, jo, s'ka. Jo, këtë bo djallit bukën se po. Edhe aja, ta shka me bo. Ma mirë me kry një punë, Se t'ja ke gjithë dita zje me prit një qaj. Po, vëlla. Qaj ke i përvlun. Po, po. Jo, sa të më ishte heq më sunar. Po shka Heq më sunar, Oj, me puno. gatue, me krejti, bo ti heq kur sunale. Shpia jote, Po, po. pse mos me qitë, Po, pse mos me po, punu? bre, punat për njeri, kur për marrë të ndjoni, po ko qef më të ik do gole, naj punë, naj sen. Po qef gjithë. Ja, edhe kësaj na veç ka ju kanë shtu. Veç ka ju ka shtu. Bile ka ditë vetë. Ka me bo i kunot, s'ka me bo, s'ka me maru. Ma mirë, mirë se keq. Po ti me mua ke qu mirë e levo me këtu. Unë e di, po. Te t'ja ban djallë bukën e shkon punë të na aja, jena prana petizmet. Me loq. U, shka me bo, tash. Zuri. Ti e i bone. Po, unë i bona, po unë që aty vetë, hajtë ti ta marrë të edhe unë djallit të na. Këshy, me shka po marrë, me shka po Aha, po me. Aj, që atëherë ka më të shtu edhe një gërbë. Ja, ja, po shihet. Ja, si dihet, si dihet Milan Fogës. Po, nuk janë këtë njajt. Jo, vallahi. Që e ria e kësaj këshike zëllavila, kur nuk nalet. Kur, kur, kur nuk nalet. Fshi, fshi, kur qona, unë e bëllë, herët qona, po ajo edhe ma herët. Fitë kërset të lahë, të fshi, të bo, krejt. Qa ja lypët për nusën. Ja, E, a ma mirë në t'i lenë punë të mrenshme të njëherë, e jashtë në t'i krynë, po. kjo jo nusja të bo jashtë, unë për mrena unë jashtë po dalë. Po jo, Po bre, thash, hajtë ja fshi që të shkollë. Po, Kje, po ti s'ki takot moj me fshima. Po, dhe po po gatun do të me fshinja burrin sete, se po vinë dinja me lyp diçka, ta kitë s'po hinë mrena. Po vinë, Po. po udha, po që qëshit kalu, Po. si e she. po dhe mrena po koj që me fshin. Shumë, edhe mrena po fshin. Ma mirë rri mrena se sa për jashta, ma më së më del për jashta. Që të shon kama, të shon takati, shka ban? Pa ti bën që të mrena së pi fshin. Që të vërsa, vërsa, bile kështu jashtë, pe kapin i fshin qa që. A, E pi fshin, hajtë. Inshallah Zotit ndihmon. Po, inshallah. Po, po, me krejt, vëlla, krejt, inshallah ju ndihmon. Edhe mu më ndihmon. Po, me po, po, ti, vetë ki, edhe sun rrebre, e mësu kje, kur pa unë, kur, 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 Po, gatu te, je po, bane, po. krejt senet i bo vetë gjithë. Të na që të nështë aty edhe nusja i ban, po kise le, qashtu është kjo, ko marak vetë mi bo. Po, po. Sot mujna pi bujna, sot s'mujna pi launa. Edhe E shojnë keq që s'mujna Edhe nusës nuk ban me ju përzin punë, se sodit nuk durojmë, se kena duru na, na kanë thonë shka na kanë thonë, kena duru. Po për të mirë sonë e kam unë, ej shuqe. Edhe për të mirë trupit teme. E Krejt. ki po aja sa den, thot, jo, unë e qysh thame, jo ti qysh thush. Këto të rejat krejt, jo për e tonë, se se di. Hala s'm ka thonë, fill, kur të më E. thot. Unë S'ja prej keq. A një me na kena punu me kunet, e kunot, e jenë rritur tune, e krejt, jenë martu, e krejt. Edhe që tash, për fëmijë Ja, po, po. si na për të hujt. Një edhe nusja e mirë, po kjo po do vetë se je vëlla edhe nusja shumë e mirë, shumë shqypi Zotit, ja sjellë Zoti këtë nuse të mirë, po vetë se të no, vetë. Vëllai po më dhimet, kjo më dhimet super motra jeme. Po, krejt e puna dhimet, po. Qa me po, puna kërkan se ka myt, që pe myt këto. Jo, jo. Bele, bele, edhe ma mirë me punu, për i me pak edhe shneta i sholla, për shnet që jena bohe trash, Dhe sa tash, fill, ja lypi Zotit shnetën. Qa e para pikë është. O, kushve? A, valla, po të kallzoj, ja keni nisë po punëtor? Mo, mo, që valla dhe? A, valla, pjati e posha dhe qysh. Vjeshta, eci, dimni, qëtash, vakti mi shartu. Po, dhe po, po, dhe qysh, ma gjomë. Dhe qysh, e qysh është pjati e... Që të bo këtë qiti këtu? A të të në këtu? Reci, po s'ka shio kush, e jo që ujë ku kështë bo. Po, demeli, demel, dhe shpirre. Valla e di, valla e di. Shi pa shi, të me punu aty. Dhe kush po, po, dhe të pranë. Këtë se në të mira, ma të mira, të kitë të pranë. E, se ju në i gati. Valla e, po që të punët të ta dhënë dorën. Ma Shite. Një ve kush e ty, veç në e ke ka shpia ta dalë pak. S'mo rrike dhe, ka me bo veç mrena. Unë e tje dhe, ku një dy herët. Valla, e ti demeli nuk ta do hiq. Valla i ma da, po s'më kam sha me bo se, i kom kry këtë punë. Po ti shka të bo që të më kontradimi të them? Të shartu ka dalë ka dole, që kanë mirë. Se rama shumë, e nuk banë me lënë rana shumë, se rama të në qesin veç, veç fleta, kur gjajnë? E, ku e zoti të rujti, jo. A më mu diçka? Amen, A amen. më mu diçka, mas Ah, mirë. ah, se ti ti maraki. Ashtë kësina të ne. Edhe shik batëro, a shkojmë ka kadria ti ne, kafe, sot. E, Ashtë Allah, na ketë në qaj, atë dhe bëjmë muhabet edhe e ngusmi ka thënë. o ti për kurgjon si, ti më ti lënë punë ndrysh, sa që sa. Hajde, hajde atë. Hajde, hajde. Hajde, tash të kështë tina për knotën e shpetën. Hajde. O, ti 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 ti. No, Edhe si që kojmë, ta ngusmi pak. Po ti se kena po edhe, ha. Veç, mbrojmë ka njerë, një mama. Pa, pa, një mama, mbrojmë. Ma, ha. Jemi nuk se u bo mirë vëllai si erdhëm këtu, krejt i kina ndreq, i kina bo tonat. Tash edhe tokë kina marrë, kina blet, tanat mirat. O të mu duk veni mirë këtu edhe kushia ka nis me më respektu, djemt e bacit, njëjtë si e kalon baci amanet, mbas vdekjes tina, të më respektojnë si minq, janë të më respektu shumë vëllai. Ja, ma mu hiç s'po më përshtatet qështu valla. Po se di pse nuk të përshtatet ti, ne krejt tanat mirat i kina bon këtu, po se di ti pse nuk të përshtatet me ne këtu. Po unë këtu kërkan s'po e kam. Edhe kejt kejt toka prisht, kejt lloq, era lop, kejt pulat po më prishin gjumin në mëngjes. E, më nëse edhe ti tash shumë ke nis me zgjedh, tash nuk jena ne si n'gurbet. Këtu unë ndryshe, unë për ata edhe erdha këtu. Po mirë, faleminderit pi bacit si ma liroj një shtëpi këtu, me. rregullu, me i bo do sene se. Po, këtu po më vinë tanë kohën me qitë çaj, po vin, po vjen ai mixha, po vjen kojshia, unë veç tu nejt qitë çaj e kafe. Këtu, këtu, traditat tona janë kështu. Vejnë kojshia, shoqnia, sen, duhet me ju bo çaj, kafe, buke. Si më pranun mu kur erdha unë për herë të parë, qiti baci ma dha shpinë e vet, e vjetër e vjetër, ama tash e rregullu me bo në tre. Më dha edhe tokë, tash edhe ma ka lon krejt shpina atina, ato djemt janë rrit amon, apet mu me më kanë si minç. Po na s'kem boll mirë që aty e patëm banesën tonë, s'vike kurkush, vike nona një E, herë. vallai, mirë, edhe atje mirë, nuk them se o keq, ama nuk du me jetu këtu. Se di çka puna, tash atje ndoshta pak kushtet ma të mira, ama traditat nuk janë si tonat atje. Po na traditat i majna, po ju bash në qitë mas, më kanë ardhë qëtu më kanë ardhë. Vallai, nëse unë këtu i kum bo kushtet krejt, tash kum nis edhe tokën me e punu, zabelet jam ti i blej kadal kadal, se që ato pare që i patëm mbledh atëherë atje në Zvicër, krejt kadal kadal jam ti i dhonë këtu. Po ti pse me harxhu këtu? Po me harxhu me e bo tonën. Se? Po për shka? Po ti të rrijet atje, ama mu më rrijet këtu nëse. Po e unë e s'vetna këtu heq a qysh. Po jo se nuk vetësh, ne bashkë i na ti rregullu këto senet. A mund ti tash, po ka kështu, po ka ashtu, po vjen misafir e sene, tash edhe atje njëjtë, nëse nuk na vijnë misafir, ki me thonë, s'vijnë kurnjo, kanë edhe, po mirë, hajt, qu qite ka një çaj, e po pim çaj, se shumë edhe ti ke nis me m'bo muhabet. Qu qite ka një çaj, bone çajin se... Hajt. Jeve, Po do me shku apet aty, ti i bo këtu krejt atë mirat, mi kanë lonë krejt senet, këtu une i kum bo. Po edhe kjo se ka keq atje i duket ma mirë, po këtu i bjen shumë e ra me bo çaj. E vallaj. Hajde burom, hajde. Unë katri. Hajde, hajde. E erdha këta. Unë katri burre. E, Qysh? a je mirë? Mirë ti? Qysh? Si je? A je mirë? A je mirë? Ke jo për qëto? A, po, po. Ah, ba, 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 A, edhe unë jam lodh. Mashallah, pa kemi një udhë. E, po. Tash, edhe unë duhet pak këtu me, me i rregullu do sene. Kur erdha në fillim, Mirë, pas kemi rejsh. kur erdha në fillim pak, i pata do kushte pak ma të vështira, po kadal, kadal. Ja, pas kemi rejsh. Faleminderit pi bacit se... Shinin topët me të. Ja, mirë, mirë. Inshallah ekzam, po qysh je? Mirë. A po lodhash, a po mëni me apo me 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 i dora, po mëni me kalu këtë Po, mirë vëllai, me i dore, po, ka pak, po dron kina. Tash Ja, edhe ja, ja. Zabelin kesh i rregullova do sene, krejt tanat mirat, elhamdulillah Po mirë. kam thonë vëdjova, punëtori miri po punë ma herët, e jo si do e do me prit dimrin. E, po kje, e prit. Pas të qije, pas ka mu. Hajt, hajt, se mu ka një mirë ishe bjerë atë. Ta në ditën si. O. E dhe shko të punë. I shko të shkurtu pemë. Qëtë. Ka dhe që nuk shkurtu pemë, se kanë vokë, sigur. Shkurtohen, po ki baci nuk e ngon. Ki e, e ngon katunin, ma mirë i bjen me ngu katunin sa bacin. E, baba. Kon e fundit, kon e fundit jo ti dalë fjalët e Po bacit. kam thonë vëdjova, ku se ngon nonën, guenjerkën. E, po. Që që era te, shumë pjas gotë lopin, a, ti maraki. Dhe pas ku ty e, kur i dhejshe fillim, mos u gut, mos u gut kurse, qështu qështu puna, Po, vëllai. i që, i që ke hund. Une i kum thonë edhe kur u pat martu sefte. Goe bacin, duhet do punë me i këshirë pak ma mirë. Po kona me thonë. Ki, ki jo bacë, unë të ngoj ti, të ngoj ti, shkoj, e la nusën ma të mirë, e la, shkoj mur nusë sheri. Që të po do, që nuk ka rëtë, që që ka qu me, me shku me manu se qiri. O, E ti po të s'di mëq. sen, o, ti, ti, drunin e ki qështo, që? Që nga? Qa që ki ti? Nuse me shkollë, nuse të shirit kam, e leam për zutit mirë të me ecë. Ose për men shumë, se s'po Po, po, ja, po, ja, iki. Ece, ja. O, ka, Ta, o, ka, tash, apet, apet tash mrejni qatë nusën si i thash mbaje bacit se nusja familje mirë. Po plus edhe Rametlia e ka njoft babën e nuses edhe e ka ditë farë familja. Se baba i këtina, nuk shtite ka ndonë shpi. Po nuk ishte i familjes mirë. E sot erdh apet që ti më u bo dhondri që asaj shpije. Foli Zenës, foli Stenës. Nuk kam kom badiola. Tash mo besoj se bacin ka me ngu ki. Ashtu ja ka lon amanet baba i vet. Valla që s'janë të më si të pse në për mene. Tash vetë me vetin i deta. Ka qiri, e shloj një, e mor një, e shloj tjetër, erë tjetër, ku ti bo ki 60 vjetë, kë 60 gra po mi mon. Jo, vallaj. O, ti më konë ma e mirë, i më ti kështë marrë një për veti, e po me mua. Po vallaj kush ma mirë më se marrë, as një se marrë që shtë me bajgori një dinjo me ty. Se di vallaj, o nga unë që të thonë. Unë tash e i kallzova për s'di tjerë i më kallzov. Ku më thonë bacit tash e bom si e bom e kthejmë. Baci nëse nuk e ngan, apet shet brina. Edhe mo nuk ka, baci atër eci edhe krejt edhe piktuj, se mo nuk u ngojnë. Unë e qëto i kuj si djemë të mi, edhe për ata jam ma shumë Nuk e të di, letë këta. Unë nuk e di, qysh ti me sa me ki hi këtë punë, me këthi gruen, kur e ka shlu. Unë nuk e di ka njerë po tham, ja unë ja po do, ja jo. Se me shku, me shlu gruen, me marr tjetrën, me shlu, me shku me marr apet forën, velo, velo, O, vallaj. nuk jam të, jo jam të çudit, të çudit me vete. Ja, ti pas ke ardhë veç me shtin një grosh zjarm që të edhe më na koll neve kejt. Ja ke ardhë më na shit me neve? Qa me bon? Kë e di ma mirë qa me bon? Po kush, unë ty e nuk po të mësoj, s'thashe ma herët. Ti na si mi fol zenës si stenës, kës po merr vesh. Po vallaj, për sa se ti ma i madh, Ja, po ja, kishe. ta, tash po ma merr vesh. ka dhënë fjalën, ma ka dhënë fjalën se ka me mgu, ka me më respektu, jo vetëm se si miq, po edhe si Jo, bo. e ka drejtë. Dhe ka thonë mua. Te tha beke që kemi prit të dru. Po. Se që në i s'kishin bërë as më dhe. Të orë, nusi apet, s'kishin bërë as dru. Shkova minimu. Kur shkova atë, dhe sham tha. Tha, më këthi, tha, kjo gruja, tha, po jam të këshyrë, tha, më s'po marra një. Që që ka shku me një. Ja, se se Ja. thot, se thot mo këta. O, ti menën e ki si vjetë kashtës, t'ga, qështo? Ti let njerit Ja, po, na se- tonë se këta. thot, se E, thot. po, shallah. Tash, tash Kjo besoj mund se qitë keq, baci, besoj se baci mo ka me ngu edhe i kam shtimet në krije mo. Në herë baci i ka ndihmu. Vallaj, që Tash që njone, që që njone që tonë, ju tyje. Pas atë rametlien të shkon gjallë nuk i kish ngu. Ja, Rametlin e kina ngu, krejt e kum ngu edhe unë, po. Le, pas le, mos e nga, se pas ka ardhë veç më na shti zjarmin, pa. Jo, bac, jo, se edhe une, edhe une jam të e këshirë sa i gare, se me e ditë se për një me i thot këto fjalë, vallaj, nuk ja kisha ngu shumë e shumë fjalë, se une e di se jeni të mngu, jeni U të më kon- respektu. U ka një farë plakë rametlia, një farë Abdurrahimi, këtë kam folë fjalë të mira për to. Po. E kam thonë, mos e marrë po dollën, se është të forën e keqe. E kish pas thonë një fjalë shumë, jo shumë, shumë e shumë të madhe. Pak njerë të kishin pas marrë vesh ka të thonë. E ka njëherë, ma mirë o me lonë të shpia, se me martu t'i kanë e t'i kanë. O, fjalë që që ki ti me kunja, o, o, hajtë se kam më të këthy ty, Jo e e bacin se ti apet, se apet je i martu. Ta këshirim ki kur kam u martu tash. Kore, që ka me me të janë të shpia që të. Kush se merë, të, s'ka kush ra me qitë bashkë. Jo, ja, jo, më në pas. Edhe ti shumë ke nis me i këshir punë tek ti, ja, Ah. unë edhe tuat, kur kun si ki. Mos harroni sen, se unë e kom po fund, e kom kry punë të mia, unë tash dimën e kom prej një posterën, Pa, pa. e tënë ditën e gotë knosh edhe shka kam punë më të mirë të vetë me qyrë këtë rrethin, Po shka po- po e po mu mikni më mue, mue që të më ha, hiq, kam qenë ke e sen Po, mo. O, mi zivili ka të unë. se. nuk kam mi zivir, Mi zivili ka të unë. Do, mi zivili ka që, të mi unë. zivir, ka të që son mi zivir, Hajtë, Mi zivir la. hajtë se ini shok, ju i ndihmojni njëri tjetrit, po. Si blun guri mirë, ju ka thyj pak, e një te i shkan ketë si onash. A pe një të thonë? Jam të një, jam të një. Po, hajtë se po e pim ka një çaj, e thiri tash në në e bere edhe çajin, e pim ka një Piki, çaj. piki sharkia të çiftelia, ta bën një nejë që të. E sharkia qiftelijat kismet, ku me i thirr do me sharkime qiftelisi i kënojnë. Pi ma të mirët ku mi i pru këtu. Jo, jo, bac. A ke harrua? Hmm. Unë i mshoj mirë çiftelijes. Ti mirë, po, më në se çiftelijat i kum shumë me ma rregullu ato. Telat, a? Po. Telat edhe telat e kësha vnune, po s'ka Kadre. ke vetë. Kë nis për të Prizrenin i Shkodër e del te Hasan Oga atje. Jo, Qa prejnë konë çiftelia. Jo, Zden, se mos e le. Rametlia ka kënu, ka kënu A, Rametlia. Rametlia, po. Edhe, To- to edhe mos ki u ka ngo, ai tjetri jo shumë. O, Amo ki po. Kur u konë Sali e Ferizi, në të, ka zë që kjo s'u konë kur konë heq. E që besa të na ka pos këngëtora, la mos fort. Pa, pa, pa. Bo Rametlia, kush ke kena për oto marke. Pa shka deti, shka janë otat, po sot. Hajtë se një, hajtë se një ditë ju thiri, jo, jo u bojnë një darkë të madhe, e ju thiri me qifteli, me sharki, e po e kënojmë një kongë bashkë, Po, po, se po. edhe unë koshamoti s'kam kënu. Kadre, mishin e bjone. Kam lopë sa dushën e, se jo me po me prej o s'keni Jo, asnjë. Jo, Me lënë hajtë ja bia se- prej që atë kam, mashallah më ka folë zote. Shpi tonë, shpi tonë, na ta bëjmë darkën. Ja, ja, A ti mishin po ta nëse i do me jone. na ftu në shpi tone, ajo e tjetër punë, po ti i ka shpia jote. A penin që ato thonë, a penin? Me orë pi shpijës vetë, e na Po, mos a pet... O, që, a peshesh atë me Pa i thonë? kur s'ki, ma mirë o me thonë bema se ti qish... Hajtë se menja jote thot s'kena se elhambi Allahit kena sa dush, bilmet sa dush. Shumë vëllai. Që done, që që zotit më ka folë shumë, edhe ja fshes, se kam jetën mi hilë, se më kam bo kallabllak, që të duko 300 dele, më kam bo e një 27 të lope, e kam një muzak. Ja më kisha shqip, një lopë me gjithë muzak t'ja dhap, a mi dhjeva të gota që poshtë. O, guri Ja, ja. mollinit, o, guri mollinit, Ne letë. nuk i japëm, tok i kum premtu bacit, tok për me ble kismet, po, për me shit. Vetëm më dha zotin e smuntajt madhe se tok nuk shesë. S'ko që jo as pazarit, as torat, as kurgjo, izën së në qua, remo së qunë e qëta, s'ko që tarit jo po zotit. Po t'ja kjo. Ky pas ka ardhë, he, po do. Ky pas ka ardhë me, me mene, më na i shit na i mzata na i sen. Ki le se ka ardhë me mene për me na shit diçka, po këti i ka met sivit e livadhet. E baci atër më pa të thonë, bon çka të bësh, A, vetëm për babën e këtij, mos i shit tokë. Si ka ka kit, as nomi sa ka ka Po, kit. po. Si Se e Allahun di e çka kina. puna. Këto sa herë kanë desh me e ble tokën e bacit. Edhe i kina hudut aty. Po. Po puna se këto, nëse ta blejnë një tokë, del krejt katonit i thot kanë met ngush për pare e ma shitën tokën. E i kum premtu bacit se për me ble tokë po, ama për me shit kur jo. O, mi ziviri kush on ky. O, Sneti, pas, nuk e sneti, sneti një çaj me e pi. Po sneti, e nitesh edhe një groshtera dhe hajta. Desh ke më na shti mua ty has. Nuk, nuk. O, Jo, ky jo. kush on. Unë e A di se se di ti e. më nganë mu, tash, inshallah, nisna kadal kadal, i rregullojmë në ne do punë, ti këshirna edhe tokat tash, si të dale pak ka pranvera, ti rregullojmë tokat si, Kismet, kismet, me emën të Allahit këtë kena me kry, hiq mos u bë merak. e, po vin këtu, po më shet mend, mu kom dele, kom... E që betena se quvarësh, ko që s'ka. Shqyqyr që dule. Mos vet me që të punë, o zot. Se më të si na po dhe na. Qëtu ngatë dhe... Haj që të, haj që të po misë. Po që është me na, por jam, her i thirr, her haj që këtë pa një kafe, her do çaj, her që të do bukë, a i kam shtim me shku te lopë, shka kam me dikon e me te lopë. Ti që po ka dhe me sa? Po, sa në qëtu me vitro, po... Prej që atëherë që të më po më heq. Që më s'më duhet. Ka zonë, ja, s'ke më vërsen. A di që atëherë që i ra nusët? Po. Dura, bjerë, dura. Edhe ajo shtiti këto buta, qëtu për mua, jo kjo s'ku për s'ku për gjë, s'ku bën. Ta në kam përzon, Mos bën ai gare. po po më përzon. Edhe u ktheva te baba jam. Ta në kërë martua prapë. Kush Po, moj? me nuse që je. Jo. Po, mo. Kë për një se 100 vjeçar, a nuk ja. Aja mu s'ka mu më ndërru e për ndërron ato. Edhe? Ta në atë në për ta të në kemi të më thonë, kjo nusja dy që me mirë, jashtë, jashtë. E aja kish pas me të kërka një punë. Jo, Po punë shpeja, pa bua punë. Këtë ka të nga më vesh. Po punë. E ta na e përzonën, edhe ato e përzonën, se mos e me punë shpeja mot. E ti qa një për më këthy atë? O, e si qa këthy, po, se qa kum hikon, o, të këta. Po qa i bo baja mund të haj, shka, prova, këta që në burra, erdhën të boba. Hajde, hajde, ktheu, se tashti ka me ndryshu senet, edhe këtë i keno ma ka më sill ma mirë, E tash qysh po ja ndryshon aja. Njerë, që është të E se ka pak e ka nisë me fshin, po në është edhe fillimi që më kanë marrë tana të marrë me të mirë, edhe se këtu të që i lanë. Po, qa shumë, po mirë për apo eshe që heq mos prek kur gjo. Jo, jo, si ma përpara jo, vëlla, ma përpara që kam da hiç, s'kom ditë. Tash ti jam unë shme. Po ndosh ma mirë me një, tash edhe këtë burë jam. Qa ti thonë, se më da, se di që ja nëna vetë ka pasojt për këtë sen që jam. Mos ba qenë ato hekë aty. Po, po, a nuk e vira më braç, braç, braç. Qka s'me më ka vëllë të isha me ka gjuhë. Po, po. Ta në ndërzonin ka tonë që të ka qitë. Menoj që njerëzit që Marrë vesh kejt. Po, po. Me atë në qëto, po vjen mrena hina, hina ka një kope. Jo, në më më qartë. ta losë më të së në po. Ka me mujk, a i trendi ato mbrit në shpe. Isha. Më pas më veç dola thash të shoh pak. E Sa ma, s'ku du bo. të të së të lere, do. Jo, çfarë? Veç mrena, këta s'di që ishte kështu. Qa të nga i punë, qa të ban ma qëta, ban ma bukën, ban ma qajën. Po myti, qëto më ka... Po, në burra, njerë. Hajde, hajde, qomë, se ma sa të pas kemi hec. Po merë mirë që të posh, bile pak. Hajde, to. Edhe del në ide. A një ide. Hajde, to, qysë. Shë zotin, po më doku që mirë i këna ra të punë. Po, po, në mirë, mirë. Dhe mos pet cigare një mas një. Jo be t'leta këto të qenë. Mysin, dhe në det mysin. Jo be. E masi babën e nuk e merë të ne, as, as mos e mirë. Qeri të t'leta me pamok. Po, dhe po. Qa ke bona, e kona, e kona, e kona, e kusha. Wallahi, që të dole pak më shi, shkallët, e që matën erdhë kje gruja pishive. Unë zoni të shi që kanë, bile kështë i kry. Edhe henën e petëm ka një kafe. Ka një qaj, se e thash hajde pina kafe. Po, kur qoji, më kena pas problem. E që të më ka një qaj pe pina që atë. Ku zvanë e pak erdhe inqja. Shumë s'ka lypin që. Edhe inqja, i ka bë punë, ka dalë. Me këqyë, qysh po punëna, qysh po punën nusja, e nusja këtë ta bë bukën tyje. Unë thash nusja të bë bukën, që më pjafë që s'ka një qaj. E inqja s'deshti. La ile, se dy që shumë po pak pa lidhje. Edhe baja të ta përmeni që nërë këtë farë, këtë farë pune, po. Shpë do këtë denuncja se ti... Ka gja fort, dhe m'ja vënon synin nuse. Vallaj, në inshallah shkon rahat bësh, e rahatut. Po, ma e mirë se aja e dyta që pa të morën. Ja, dhe ja e mirë u konë i non, po... Ja, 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 mos ma përmen ato. A, ja, mëre birë, s'ka bo kur që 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 pse në erdhë me kopil. Fare mire, qysh e mirë. A ti ki sytë boll, La i benon, e mirë. Po, dhe kjo tash inshallah bi rahatush. Me ta, se boll mo, tri të banën. E ti e ktheve këtë parën, po, tri janë. Inshallah, jeta i shkon gatë me tyje. la i po du më thonë diçka, po... Diçka ma në kube kjo... Jo nusja, po. Po po shka bi të kanë ku? A që pja baj punë ta shka bo? Po ja bile punë gjysë, ja, shka ke bon të shkallë që atë së di. Po erdh, aja gruja këshi veshi që jame, unë shkollën e fundit nuk e fshina. Hinja, me ne të ati të fshina bërna, më që nusja me dorë me fshin. Qysh po thuti? Hajde. Vallahi, s'un jam të rënë fije as ty as asaj. Ja, mu po të kallzon unë qysh është rani, po ishallah rahatuni, mas e o kthy për s'dyti, se shat muj në ma punë, sha mos muj e lon krejt. Pasha zotin, s'un jam të rënë fije. Ja, bje boll mirë fije. Se shka ka pos mu të ankuaja? A që pja baj punta? Ty be shko. Bile aja e këshive tha, jo, ja, jo që që janë për njerëz që janë këto punë me fshin. Ja, po ti tha, pi halit vetë, që shtu më tha. Së di, ja ty. E, shka ka mu të anku, pse shka të tha e ti? Shkollta e ka lënë ta pa fshi. Këta punë ta pinis për mi po mi lënë gjysë. E të na, që shaj thote? Ja, Allah, jo në po Ai thotë që janë, I po po i gjuhë janë për ty ato shkollë, nuk janë për nënën. Ti vetë të të mi ta rrëk pak. O, nëna se këqyrë, se në shpi temi jam. Shkollë, i fshi, sa të muj, sa mos të muj, s'muj edhe kur gjë kërkoj. Fjalë s'du me bon, ballu provuve tri here. Edhe këto gra ishin konë dry dreqi. E, dry dreqi, fill vetë i ki në fajt, kërkur s'faj s'ka, bile më tha, aja, më këshive djali ka fajt kejt. E thash, s'ka shka me bon. Qysh be djali? Djali fajt i ka pse ti me dalë me fshi. Thash, aj ti, shë që thash, në shpi temi jam. Aja ka Se marak, dhomsha une, ka marak ish- në arë me gjujt një grosht Fjalë me, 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 po. Sa e kish mirë, e kish mirë. Tha shpia jem, e djali jem, reja jem. Shka mi thonë e nëmë? Nuk e di qysh. Valla jeta për ty i shkon. Po, po shka Veç i me bi? nejt, me punu naj fjallë. Po, ku nejt e mëre bi? Po, se di unë sa, po që ullë, të nejt. Po, unë shtë nejt, po ato hollë ki po më shërë që tu, tu punu e unë po ti mlej ketë senët ty e shka pilen. Aj s'po që anën që shpije hollë, ku po qujnë hollë. Po qysh me ju në mëzuni e këshikja, erë me pi kafe, e mëzuni tu fshi, bilet mramë në shkallë e lash pa fshi. Po, se kam puna këshikës, po ti qëtë punë, që të veç e nisë edhe lënë gjysë. Ja, unë e krejt Ta e në desh fshina. unë me donë, mi fshi. Po ajo për ty është e punë, nuk o për mue. Pani po bile më se janë e seq. Shka po thuj bi me bo, ko që të ka dol mua. Rreq të, ma mirë, mos fol heq. Po është ma mirë edhe për ty, Edhe e. mos u përzi. Qi ka që bë? Po s'të A, kum mos përzi, e me sha të kum përzi, hajde, kallzë. Që s'mu ki përzi, ai djali jëtë më përzuni i shko ki ti edhe po thu s'të kum përzi. Ja, la mëri bi, fill po mundesh me fol, fol sa dush. Po mo më lidhi men se një herë je provu, mos u provu apet. Edhe jo dy herë. vëlla. Po dy herë, tri herë, e treta herë te je që i na provuna. Edhe jo ishallah po mush një men. Se edhe ju ju para po gjë. Oj bi, po tha mos fal se po më dhimbet edhe djali. Ato më po në grotë. Erdhe inxha të na dikura. Me të dhim djali se shten djali. Ja, nona se shti kur djalin. A, e di, e di. Shihet krejt. Po ti, po ta merr menja qashtu dhe qashtu lije. Se ajo më tha bile e, e këshive, so fshisa për ty e, a je budalla, shka je, a. Po dhe unë të kum thonë se fshisa për ty rreq që të olë. Po ti s'dole më i me fshi, ti Se së së ti shke të bo. tjera. Së ti shke të boj bi. Unë e Pri. bukën, unë e fshisën, unë e krejt, Po, po, A, tu krejt bile- ti, po. unë i rrejta. Qoj për vlun, ta qas një kafe, jo, jo, Ke s'pa po, se kur e kërka. ke po sa tjetër, me dhe se me mua e san si të bo. Ajo mo i shkon në livadh krejt, ajo krejt, ditë kese, ku më janë gjitë, a shka me bon. Ajo na erdhe me kopil, po më ka provu zoti djalin. Edhe që mna s'kena shka me bo. Që inshallah mledh men edhe ti, e dije se që e provu, ke ardh apet, ma, më shumë men. Po dhe dhe, pali po keni një gjyna që ju ka sprovu. Oj bi, insani gjallë provohet gjithë qysh. Fill, se kena bo men që kështu na provohemi me juve. Po më dhimë djali, se ju s'jeni të më dhimë thjesht. Ti nuk e dhimt, po, po, a peshe, a pe. Mi gjujt e te që dhe po thu të kom dhejt. U, kur të më thot djali jam që qesë dhe ku me ditë se ku. Po më lidhe Djali s'ka thonë, unë me djalin tanë, kur gjo s'kom po, s'ke ti që e kishti. Valloj bebi e më konë si shmartu. Po u kthy apet, ai erdh me kopel, e lëshum, e përzënëm, apet morëm ty, kishe e mush men, po të heq. O, na e më mush men. Qëre në nësë po thëmë, më lidhe men, se nuk mësoj për keq kur. Se ma shumë që e du, djalin tem kërkan se du. E për s'ke djalit edhe ty du. Ka e dënë për mi veti, djalin edhe rijen. E ti merret gjithë qysh. Po ani, falë sa dush. Bile India, e di qysh na ke këqyre, qysh i haloje të punu mo, lej, se i e vjetru e lej mo. Po thash sot mo e kënaq, shpia jem, djali jem, reja jem, qështu i kum thonë. Ti thuj shka dush munësh me ngjit, qështu nuk je kon, fillim. Fëlqeja që ma ka dole, se bëjshe ato, se bëjshe këto, si shkojshe si të flejt. Ti një punë me nis po lodhesh, me forcë po lodhesh hiq tanë ditën. Jo vëllo i bi tash më ka ardhë koha mu lodhë mue, se i Kerri kur të hec, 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 dikur e nalet. Edhe unë e qashtu mo. Do të me dit, unë si kam pas më vjetë. Si kur ti. Po që ata që i do vjetë, do të me dit çka po fol. Po quti, qu ma herët. E po e e këtyne këshive. Me krejt, edhe bukë të pjekëta. Ja, pasha nonën, nonën nuk pësër kur keq. Po po ta merr menja qështu, bën shka dush. Valla unë jam kthy kishin një mush me po jo çfarë. Ja, po shihet, vëlla, ja, po shihet. As nuk erdhe me qitë kafe, as si erdhe me fol, as çaj, as kur gjo. Po na më erdhe dhe India, që aty pak, banëm llaf. Hajt se po dalëm pak. Hajt, hajt, del po pak, lidhi ment. Se kërkun hec je.